Kozaku nuk njeh komandantin legendar të UÇK-s, si Azem, si Adem, një personazh i njohur i rrjeteve sociale kozak së fundmi ka bërë një deklaratë shokuese. Ai shfaqet në një video ku përmend komandantin legendar të UÇK-s, Adem Jasharin, por të cilin me sa duket nuk e njeh. Si Adem, si Azem, një dëgjohet të thot kozak. Adem, isojesh. Si Azem, si Adem, gjimutje. Adem Jashari ishte komandanti dhe themeluesi kryesor i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, UÇK-s, lindi në 28 nëntor 1955 në fshatin Prekaz të poshtëm të Drenicës në Kosovë dhe radëshmor në 7 mars 1998 në të njëjtin fshat gjatë sulmit në Prekaz. Pas luftës ai u shpall heroi Kosovës.